Së ndihem i dëruar, krenor, ball hapur e faqebardh, të qëndroj para jush para jush që besuat të guza që nga dita e parë. Në këtë të bim madhështor, jemi këtu për të dëshmu e rikonfirmu vulletin e çelik që kemi për Kosovën, për të prezentuar rezultatet dhe kontributin tonë në qeverisje, për të ofruar garancën e bashkëpunimit parimor dhe të sinqert si dhe vizionin për mandatin e dytë të sigurt qeverisje për vende. Ne jemi sot bashk për të rikonfirmu se nuk ka sfit që na zbraps. Guxa lindi si imperativ i kohës, si një alternativ politike që do të krijonte një standard të ri të politikë bërjes bazuar në parime të larta të udhëheqjes, duke pasur parasysh përgjegjësinë para votuesit, fjalën e dhënë publike, qeverisjen me duart pastra, qeverisjen transparente që nuk abuzon as edhe me një cent të vetëm. Ka qenë guxim të ndërtosh një organizim të ri politik, e të ndosh rrugën me ata të cilët nga krejt trashëgimia politike e presidentit historik Dr. Ibrahim Rugovës donin të mbanin vetëm logën e partisë, duke shëndruar kështu në subkontraktor të krimit e korrupsionit. Është dashur përgjithshmëri, inovacion, angazhim qytetar dhe përballje me sfidat. Është dashur guxim të ndahesh nga strukturat e vetë mjaftueshme që patën humbur lidhjen me qytetarin dhe për nevoja personale nënshkruanin çka do që u servohej dhe madje i mbyllnin sytë edhe para planeve për ndarjen e Kosovës. Ata menduan se janë shumë, por tani po mjaftohen me shkronjat, por duke janë ndruan gjyrat e fotografisë, e shpeshherë duke ndruar dhe hekur fotografinë e presidentit si pas rastit, kretë këtë bëndë sepse janë në kërkim të një identitetit ri, por kanë ngelur me mentalitetin e vjetër.